Pas në shkrimit në librin e ngushllimeve në ambasadën e Shqipërisë në Kosovë, kryeministri në detyrë Amosh Haradinaj theksoi edhe një herë gatishmërinë e popullit ton për t'i dalë në ndihmë Shqipërisë në këtë ditë të vështira. Shej respekti, po edhe me shpreh ndjenjen që kemi, edhe që bashkëndjejmë pra të gjithë me familjet e viktimave të tërmetit në Shqipëri, me gjithë tjerët. Unë e shkrova në librin e zhish për viktimat, pra të tërmetit në Shqipëri, të gjithë ata që do të kërkojnë ndihmë, na do të bëjmë zgjidhje për ta. Ata gjithë qytetarët e zhvendosur të Shqipërisë, pra bashkombësit tanë që i hyjnë në Kosovë, dhe ne do të bëjmë zgjidhje për ta. Pra asnjë do të jetë pa zgjidhje. Kryeministri në detyrë Amosh Haradinaj u bëri thirrje të gjithë qytetarëve që ndihmat e tyre mos t'i dërgojnë në mënyrë individuale, mirë po ato t'i dorëzojnë në forcën e sigurisë së Kosovës. Ne kemi kërkuar prej qytetarëve që mos shkojnë vetë me i dërgu ndihmat, për shkak se është vështirë më me funksionuar kështu, po t'i dorëzojnë në FSK-n, për shembull, kazemën e ushtrisë, e ushtria t'ja u bartë deri në vendin, pra deri te zonat e prekura, ndorës në të mana, pa që ku ka nevoj, pra ku ndodhen qytetarët, edhe autoritetet e Shqipërisë, pa ashtu janë nga që me marë përgjësi, ndërsa shkuarja individuale, po kjo janë në aset caktume dhe konfuzion. Pra ashtu e për me rëndësi që të vendosim edhe një rend, edhe për krahjen, pra që të bëhet një të organizume, një qënale, të arinat e ku dohet.